Pra nuk më pëlqen loja e Gjestit se ku të hang sharrej që ashtu sikur qysh i ndodhi Flakareshi, ku të hang sharrej që ashtu s'dvyn fitorja as parët. Unë çuditëm me shqiptarë që janë në diasporë, playback të knu ish mush këtë solla të të e përkrah. Pse me përkrah ato kur playback në. Nuk më ka pëlqy loja e Gjestit, unë ai më ka kopju mu. Në karton qysh i kum mru lop më herët, qysh i kum mru lop, cilat veti të femnës më pëlqejnë mu, ai e ka thonë. Vetlat e flek mi rru, ai ka bo këtë sen. O njerëz, o shqiptar dashën, hini këshyrni me fakt janë këto. Hini këshyrni epizoda kërë më konon në të më herët që i kum thonë, ai që i ka thonë masanej. Tash bile po, që kja është, pe kallëzej tash ti. U konë një video, e keni veç 5 sekunda. E keni një video që e kam të që është të qeusë se u qonën shqiptar për lojë shpërblyse me go plus skate të bo, për pare. E, shumica u qonën të bo. E, unë e bona një video 7 sekunda o shështu, e gjujta go plusin e mora ujin me pi. Edhe kanë shkru me mija komente atë qëre që e gjujti, qëre kësi, deri sa jem detyru me shikejt. Aja ka shku 700.000 klikime që aja, dhe më thonë, veç 5 sekunda. Para më shka jem gjendje në farë video me bo që i dhejz me miliona. Po nuk paguhen s'kit qka, më në shëta. E, dhe më thonë, që kja? Sa me ta kishe hina herë në Big Brother me pas ftesë. A di qysh desene shkujnë me marak qëre, ma herët, im ka marak për ta shio, se besej. Se e kum kuptu që s'ka kur gjon Big Brother. Se unë ta shpejt qitushi qysh për që një qitë ven, me shku në Big Brother, çka të mërë menja, ma opin çmimin e ma mua? Se di, me ashta. Nuk e besej, pse këto janë dallavere, qysh, me thonë me një anë janë dallavere, pse a qitën stresin, piktu, e gjestin, a qitën piktushit, po, a e fitej atje? Që, a po kupton? Se çmimi është i detën, çka po tham, me shku one, me him shil, me hangër, me pi qysh po, në të natë mirët i kam shpi. Për dhe parfima mi morë, nuk është e tërsishme për Po parfim. Tu veç parfima ju japin. a? Parfima, dhe krema, dhe kësi që të susën për njëherë. Në intervista që në intervistë po dalë të jo, po dalë edhe pa shku Big Brother, që ju më dalë me shumë e shumë intervista tjera pa shku Big Brother. Jo, s'kisha një. E qa menon për fitoren e Gjestit, a e ka meritu? A e ka bo lojën e mirë? A, nuk më ka pëlqy loja e Gjestit, unë po tham apet, se kum thonë edhe me një emision, edhe po tham, desene, qysh, i kum kallëzu unë, ai më ka kopju mu. A Gjesti. s'ka kopju ty? Po, në Për? karton qysh i kum mru lop më herët, ai e ka përmen ato. Hini kështu në YouTube se njerëzit të një ja qysh po thu kështu. O njerëz, o shqiptar dashën, hini kështu një me fakt janë këto. Hini kështu një epizoda kërë më konon në të më herët që i kum thonë, ai që i ka thonë masanej. Qysh i kum mru lopt, ai që shto e ka thonë, cilat veti të femnës më pëlqejnë mu, ai e ka thonë, vetlat e flek mi rru, ai ka bo këtë sen.